përshëndetje mos i bjerë me topsa, ndryshe këtë herë. Shisha kumë i gjenë këtë herë në janë në fansat e fanatik të emisionit mos i bjerë me top dhe unë duat i putë nga ekrani dhe t'i udhërojmë dashurit. Se s'te kam pyetur asnjëherë, ti ke kshu aerial parts? Kam. Okej. Okay. Se e di çka kanë vënë, shoh njerëz që dalin 2 orë në ekran dhe pas 2 orës kanë nga 10 fanpage me tors mbrapa me kështu gjëra, se unë inspirova nga kjo gjëja që të nisi për emrin e emisionit. Dëgjom. Mirë se keni ardhur një herë në Edia në Top Channel, në mos i bjerë me top, dhe sot bien të gjitha komentet e mia poshtë për Eriolën, sa e bukur je bërë sot, sepse sot është bërë më e bukur se kur do herë tjetër. Faleminderit për duart rokitjet, jeni shumë të mirë që vazhdojnë të nëndishni. Dhe sot në mos i bjerë me top do të kemi një të ftuar Eriola që... Speciale, një thesar të artit shqiptar, do thoja, dhe muzikës shqiptare. Unë jam që e vogël, jam rritur me të. Po, ti kur je ndarë nga i dashur i parë, për shembull, ke dëgjuar këngët e saj dhe ke qarë në shtëpi? Unë qaj akoma. Me këngët e saj? Po, qaj akoma. Muzika e saj është e pavdekshme. Okej, okay, regjina e zbuloj, zonja dhe zotrinj, vjen sot në mos i bje me top, Somi Malaj! Soni, mirë se bje në mos i bjerë me top. Po ishim bukur me atë kualatën e Sonit. Kënaqësi shumë e madhe. Po takojmë me Eriolën për para. Pa tjetër. Mirë se erdhe. Mirë se vjen program. Si e? Po i thosha pak edhe backstage Eriola që Soni vazhdon të mbetet një mrekulli, një vajzë kaq e bukur dhe rrezullice. Kujt ja dedikon këtë luks? Nuk e di kujt ja dedikon. Pa tjetër ato që janë përkujdesur për mua, për pareqitjen time, bashkëpunëtor të mi. Duke është një faleminderit. Seriola ta holli pak shumë e sponsor, është bërë një thonjë virale e kësaj batute, po që se si. Jo, mirë se vjen program. Faleminderit shumë, faleminderit për ftesën, shumë mirë. Edhe tani me zor po pres jam kështu duke ju parë. Po ti na ke dhënë fjalën që sot do bësh intervistën më të veçantë që ke bërë ndonjëherë dhe do jesh jo ajo Soni politikisht korrekte me përgjigjet. Si vështirë të dal nga karakteri. Po ne bëm një deal. Tek mesazhet nuk sikur nuk e kam lexuar këtë. Po do i biem çik me top, por aq sa mundem. Son, pyetja e parë që bëjmë gjithë të ftuarve, çfarë nuk kupton për ty për shembull emrin, të cilin ne kemi dosur në emisionin, por është një thënie që shqiptarët e përdorin kaq shumë, kaq shpesh, mos i bie me top. Po mos i bie shumë, domethënë mos se hap crown. Okej. Okay. Okej, okay, po shoh dhe regjiana ka vendosur edhe klipin tënd më të fundit me Albatrit Muçiqin. Janë backstage këto. Po pamet nga backstage. Çfarë mund t'na thuash ndonjë gjë të veçantë që ka ndodhur në klipin tënd që ka dalë së fundmi? Normalisht kur xhirojmë dita është e gjatë, skenat njëra mbas tjetrës, megjithatë kemi pasur një staf shumë profesionist full mund, cilët i përshëndes, edhe ka qenë çdo gjë me kohë. Son, nga pamë që pamë edhe ndoqëm nga backstage e klipit, duke se ka shkuar çdo gjë mirë, janë argëtuar edhe tjerë, po. Soni, kjo artistja mbretëresha e baladave, fituese e festivaleve, pse në këtë lloj zhaneri? Domethënë njerëzit presin këto baladat e pikët të Sonit me të cilët ka fituar Top Festin, këngë magjike. Atëherë, kohët ndryshojnë. Okay. Normalisht zhanerit muzikore po ashtu. Unë kam 26 vite në skenë. Normalisht që nuk mund të bëj gjatë gjithkohës atë që kam bërë më përpara. Po ashtu edhe kompozitorët ndryshojnë. Mm-hmm. Kompozitorët dorëhiqen nga muzika. Domethënë unë shkoj edhe drejt gjanreve të tjera, i përqafoj. Okay. Nuk mund të bëj për shembull, sepse njerëzit pretendojnë që unë të vazhdoj të bëj baladë ndarje apo të dua ty. Unë kam shkuar tek i njëjti kompozitor që i ka bërë këto dhe pra ai nuk i kompozon dot më, apo të ngjashme si kjo, apo se afër gjërat kaq të veçanta ndodhin vetëm një herë aty. Ajo është frymëzim. Mm-hmm. Dhe shumë në këtë ditë në fakt që po kalojmë edhe kudo ku hap televizionin apo shikon edhe në rrjetet sociale ka vetëm luftë. Okay. Dhe më beso që kjo ndikon shumë edhe në artin ton, edhe në frymëzimin ton, edhe nuk po na bëhet, edhe për koncerte më beso që nuk na bëhet për të dalë në koncerte kur gjatë gjithë ditës neve shohim pamje të tmerrshme nga lufta e Palestinës me Izraelin për shembull. Edhe
kjo ndikon. Me ti më se e marr këtë periudhë për shkakun me, domethënë, me çfarë është marr Sony përveç muzikës? Si ka qenë gjithë kjo periudhë për ty? Unë nuk jam në luftë. Në paqe, në paqe. Unë nuk jam artiste që gjithkohës jam e fokusuar vetëm në kompozime, në studio, edhe në koncerte. Gjithmonë kam preferuar të bëj edhe këtë pjesën e spektakleve, edhe gjërat e tjera, koncerteve masive, po jo koncerteve, flasim në diskoteka. E kuptoj. Kështu që edhe spektaklet... Me qëra fjallat e koncertet, si ndihesh ti kur shesha Elvana, Noizi, kush tjetër ka bërë koncerte, këta rapper atë letë të në Tiranë. Ndosha nuk i informuar, po më kam në sheshin Skënderbej. Jo, nuk është të kam informuar, po... Se s'ka qenë Sony aty, se aty kemi parë edhe këngëtarë që nuk kanë pasur bashkëpunime me këngëtarë direkt, po Sony nuk ka qenë për shembull. Unë kam për koncerte live të mia të paftuar asnjë. Okej. Okay. Kam preferuar që sheshin Skënderbej ta mbush vetëm. Kam kënduar për një orë gjysmë live dhe kam performuar me balerina 100% live. Sonit i së fund mi ke patur ditëlindjen, nuk ja vlen të të urojmë pasi ka kaluar pa kohë, po megjithse gëzuar ditëlindjen dhe njëherë, duam të dim si bën ditëlindjet përgjithsisht dhe do me thoni bën festa të më dha apo të pëlqen diçka më private dhe cila është dhurata më e veçantë për ty që ke marrë së fund mi. A më beson që kur marr shumë urime nga njerëzit, mua ajo më kënaq akoma dhe më tepër. Dhuratën ende se e the. Po se s'ka marr akoma. Drejtën me ta thonë akoma s'ma kanë bë. Ke nostalgji për Top Festin, meqense jemi dhe në Top. Në Top Fest un kam pasur dy këngët më ikonike të jetës time. Na e ndjen pak në regjia videon e. Un konkurova me Baladën okay. Darja. Un isha në turne në Amerikë. Nuk e dëgjoja as gjekundi. Do më thënë nuk e shikoja fare. Në bas një farë periude, e shikoj, e dëgjoj, do më thënë që transmitohet shumë, dhe në mëgjes. Okay. Dhe unë isha në Amerikë, e dëgjoja, do më thënë, nga që përkonte edhe orari. Ta nisësh ditën me ndarje. Jo, po unë nuk i marra qafër zemrës. Po i marri në emrë. Na e lini pak në sfon muzika dhe, me Sonit. Top Albania Radio, ka qenë në qoftë transmetoheshin Top Albania Radio, do të thonë ai shpesh të kërkohej në MTV. Po. Po në fakt sepse me Top Festi ka qenë ndërlidhur kjo marketingu në My Music Digital Top Albania Radio. Top Albania Radio ka qenë must atëherë. Shiko, Top Media gjithmonë e ka pasur të gjitha strukturat që një individ të futet dhe të jetë i kompletuar. Dhe të bëhet një star. Ka qenë kështu. Dhe pse jo të bëhet edhe një herë, sepse nga Top Festi kanë dalë këngët, do me thënë që kanë hyrë në kulturën në muzikore shqiptare. Me qenë se po flasim edhe për reality show që ndodhi në Top Channel dhe për Top Media, normalisht doja të pyesja, sa e vërtet është që do jesh konkurente në Big Brother 3? Se ku të bëje si eksperiment. Ne kemi të gjuar që është burimi sigur. Jo. Sidomos me këtë natyrën time introverte, unë jam shumë e mbyllur, shumë private. Nuk mendon se është diçka e bukur, le të themi, që të bësh më ekstroverte dhe njerëzit të njohin edhe anën e Sonit për të jartiste? Do isha shumë e mërzitshme, sepse unë në shtëpi, edhe mami i thot, o, bëbona lobe, apo e thunë e fjallë. nuk jam tip që... Nuk është e vërtet. Jo, nuk është e vërtet. Dhe gjo se ne do e ruajmë të, dhe në gjo se futët të për të nëzirë. Pa tjetër. Jo, nuk ndodhë. Mua më pëlqen, okay, reality show. Ok, që ndro atë, nëse ti mendojnë që je mërzit, shme regjia, ma bëni pak gati video mesajin për Soni Malej. Ne dim që ti ke pavundësish miq, po këto që dihen, tham, njerëzit e din që kjo ka miq, pse të kontaktojmë to. Është dikush që ka një opinion dhe ka dhe disa pyetje për ty, kështu që ndjekim pak videon personin dhe... Sa kurioze jam. Po, Elios. Po, shpejt, o, ma e bukra në këtë bot, a, shërbete tëmë. Përshëndetje nga unë, edhe nga këto gocat të cilat ti nuk i ke, dhe që unë asë se kam bon plan me ty dhëmë. Unë kam nevoj për disa deklarata publike, e para. Thuaj titullin e këngës që do doje të fshije nga repertori dhe mos gënje. E dyta, dua premtim publik. Më cakto datën kur do ulemi të punojmë atë mini albumin me balada
që më shkoj mrapa koke duke ta kërkuar. Tjetra, a ke akoma vërsi nga mbëlsirët? Ika të shi, të dua fort, ti e di që unë do të turoj gjithë jetën vetëm më të mirat, sepse ti je pjesë e formimit tim artistik. Të dua shumë, edhe ju të dy kujdes me sonin se si kemi mirë punët më stej. Elios të puthim nga ekrani, ishte një video mesazh i bukur për 10 pika. Ti them se sa shumë e dua sa i e di. Tashi për shkakun është një këngë që ka marr pjesë një herë në festival Leja në Ballkan. Edhe në YouTube, YouTube është Leja në Ballkan. E kuptoj që ato nuk do doja ndonjëherë, por nuk e di ka qenë ajo tendenca. Po ti besoj ke kontaktuar për ta edituar këtë. E jo me mujt e fshi krejt. Me çfarë? Imagjino tani që ti e thua këtë dhe njerëzit vazhdojnë kërkojnë në YouTube. Po. Shtor. Nuk është teksti është i lezetshëm kështu, po nuk është se më shkon, nuk është për mua. Po. Soni, të bëj një pyetje që ti se pret fare, për shembull, e ke ndruar lavatriçe kohët e fundit? Jo. Ke ndërmend ta ndrosh, e ke të mirë, në rregull? Po, rregull është. Sepse ka super super oferta dhe kjo vlen dhe për gjithë shikuesit në Ozon Electronics nga data 3 deri në 12 nëntor. Smart TV Electra 32 inch për vetëm 11.499 lekë. Frigorifer Midea Inox Class A+ për vetëm 19.999 lekë. Lavatriçe Atlantic 8 kg klas A3+ për vetëm 24.999 lek. Pra oferta që interesojnë të gjithë familjarëve. Kondicioner, po vjen dimri i mi që është ftohtë, duhet ngrohur. Elektra për vetëm 12.000 lek. BTU inverter Wi-Fi klas A3+ për vetëm 34.999 lek. Po ashtu, po, për post çmimeve dhe shërbimeve, duat ju të regoj që në Ozon mund të bleni kudo edhe nga shtëpia juaj. Brënda Tiranës, shërbimin e gjeni brënda 24 orve dhe brënda 28 orve në të gjithë qytetet e Shqipërisë. Mjafton të nashkruani në rjetet sociale Facebook dhe Instagram ose në website-in www.ozon.al. E gjeni dhe në dyqanet fizike në Tiranë, Nazarej, Shastiri, rruga Teodor Keko, Ishtregu Elektrik, rrugan Petronini Luarasi, pran medreses, në Gjamlik, si dhe në rrugën Gjanfize Keko, pra vetëm me Ozon. Dhe më rëndësishme është që Soni është kombinuar me këtë fustane fix me logo në Ozon Electronics. Son, vazhdojmë aty ku e lam, tek detajet dhe pyetjet që njerëzit kanë kaq shumë kuriozitet për ty. Për shembull, jetën personale, familjare nuk e bën në kur pjesë publike. Ja. Do ketë një moment që do e ndashën publikun këtë dhe mendojnë që kjo është lloj borxhi në thonjza që artistët i kanë publikut apo është vetëm muzika borxhi në thonjza. Un kam zgjedhur që është shumë e vogël që çfarëdo lloj pasoje ta mbart vet. Nuk kam dashur që e ke në formën e produktivitetit të mos. Po, po, okay. Të familjarëve të mi, mm-hmm. të vajzës time. Plus sot jetojmë një kohë teknologjike dhe jo se është dëm teknologjia, po varet se kush e përdor atë. Po, pra, po. Dhe kam vendosur që ti mbaj shumë larg edhe ti jem vet, çfarëdo lloj gjëje ta përballoj vet. Cili është momenti më i vështirë që sa herë kujton ti për lotesh dhe momenti më i lumtur në jetën tënde? Po e nis nga më i lumturi një herë, se u bona gati direkt. Ta nis nga më i lumturi. Normal që më i lumturi është lindja vajzës time. As nuk ka çmim, nuk ka gjë më të bukur, do e provoni. E kisha të dëgjuar, por gjithmonë thoja okay, do jetë shumë i bukur, po besoj që në jetë njeriu përjeton edhe gëzime të tjera. Nuk ka, domethënë është vërtet mrekulli, edhe kush mundet çdo nën që sjell një fëmijë në jetë nuk të japësh jetë është gjëja më e bukur që na edhe Zoti na ka beku. Normal që më i vështiri, vaj Zoti mand. E nisa gjatë tyra gjatë. E kam mësuar një herë një kështu një truk që gjoja çfarë duhet me mendu mos me qajt, s'po vleka. Okay. Ja, sa emocione të jam, bukur. Jam duke marrë kohë që të kaloj. Më i vështiri normalisht është
është vdekja e babait tim. Ajo është më. Prandaj se nuk doja se më ne di që edhe dëgjoj, ne të dy të kuptojmë shumë mirë, kështu që më lejo të japim përqafim. Ti je shumë mirë dhe patjetër që ato që janë te sipër janë shumë krenar për ne, kështu që e bëjmë e kalojmë, kështu që e rëndësishme është që ti je mirë dhe je e lumtur. Dhe më vjen mirë që babai im paktën pa që u bëra nën. E pa që isha një nën shumë e mirë, se normalisht jam rritur në skenë edhe neve jemi, do më thënë, dim të bëjmë atë karrierën edhe ndo njëherë nuk na vjen ajo e nonës, për jo, instiktin, femrat e pas kanë të gjitha. Për faktën erdhi në momentin që duhej dhe ai të patë plotësuar. Jam shumë e lumtur për këtë gjë. Dhe fshi lotët se je shumë e bukur. Jo, thishëm ka bukur. Po jemi e lotët shumë e bukur, sepse sot empatia ka vdekur dhe njerëzit sot janë shumë empatikë dhe është bukur të jesh njëri plot ndjenja apo plot emocione dhe ta përjetosh jetën. Son, është dramatizojmë pak situatë. Po, dashje pa dashje doli nga kvadrati politikisht korekt, Soni. Me thënë të drejtën, mua merdhi një pyetje duke folë për korektësin të të thoj dhe për pjesën që nuk i bën gjërat tua personale private. A e ke menduar të jesh pjesë politikës se të shkon? Më ka ardhur ofertë dhe më ka ardhur më përpara një ofertë për një pozicion vërtet shumë të rëndësishëm. Duke qenë edhe pjesë e fshatave elektorale që në 2001-shin deri në 2013 mos ka qenë, o 2013 o 2014 e fundit. Dhe pse i the jo? Apo akoma? Nuk, sepse, jo, do më thonë unë jam tipi që jam me tërhequr kështu, po më vjen me ndihmu gjithë njerëzit, dume nuk shof dot kështu kur janë më bujare se ç'duhet në atë lloj fushë. Po ndoshta të ndihmon vetë fusha e politikës që të bësh më kopracë do të thotë. Jo. Jo, megjithatë nuk është se jam penduar, i kam thënë jo. Nuk është për mua. Vazhdo të shkëlqesh. Deri tani jo. Ndoshta në një të ardhme edhe mund ta mendoj, por prapë duket një fushë shumë herë më e vështirë se sa e jona. Edhe është një, në qofë se neve... Dhe nuk është e bukur fare. Është me herë bëtë e bukur kjo. Nuk më është dukur. Po, është i bukur dancing. E ke ndjekur Dancing with the Stars? Pa tjetër. Qëfar mendimi ke për Ronaldon? Se kjo e ka bërë tek skaleta konkurentët, për jo për Ronaldon. Si kërcimtar. Do e merje në një ndër shfaqje tua. Do ishte pjesë e festave të mia pa tjetër, se jam e sigur që do ka shpirti dhe festës. Si një ish fitue se sonë si e shep të Dancing with the Stars. Dancing, kërcimi vetë është një dashurje ime, duke qënë se unë kam dashur edhe të bëjmë balerin, vazhdoj e ushtroj për ditë dancing në të gjitha zhanërit e mundshme, përveç rumbas, e ndjek dancing, më pëlqen shumë, do doja të kishe më pak debate, polemika. Besoj se ka për mua. Po, pra. Jo, në përgjithësi, u habita që punonit shumë. Kam dëgjuar edhe nga 4 orë në ditë. Po janë çdo pas dite, çdo darë. Po, ama duket që jeni të punon nga 4 orë në ditë. Sepse njerëzit shohin një gjë, ne bëjmë një TikTok në fund ose në fillim një herë në javë dhe mendojnë që vetëm argëtohemi. Mendojnë që duhet të postojmë vetëm këto fotot që bëjmë dier si kështu, po nuk të del koha, sepse balerinat janë aq strikt sa që thon ke vetëm 30 sekonda kohë të pish ujë dhe ti nuk të del koha për dorë celularin. Gjithsesi, hera fundit që është bërë kjo rubrik në këtë emision, është bërë Nami son, kështu që ji e lirshme, jo politikisht korrekte, Ariola bëje ti sot. Unë nuk mbaj asnjë lloj përgjegjësie. Dhe rubrika ku e çidon në disa foto personazhesh publik që lidhen me ty, por edhe nuk lidhen me ty, ku ti mund të japësh një opinion, mund të zgjedhësh mos të japësh asnjë opinion, ose mund të ta ngrisësh foton ose ka ndonjëri që ty s'të pëlqen. Po besoj se kam për ta ngrisur, po ndoshta skip. Edhe okay. Mund të bëjmë se tash jesh. Skam edhe ja e parë, Ardi Gjebrea. Arditi ka qenë nga grupi Spirit Voice një herë. E kam pasur mbështetës shumë të madh. Këngën Shpirti im binjak ma ka zgjedhur Arditi, edhe shumë të tjera. Ka qenë madje në riformatimin e grupit Spirit Voice, ka qenë Arditi që ka bërë dhe casting të vajzave se kush mund të ishte. Gjithë jetën kam me të. Okay. Është shumë komplimentet më të mira për patjetër. Sinan Hoxha. Ikse ja kam minatin se s'm ka ardhur ditëlindje më hiq.
Si duket. Ma jep, ma jep, Gris, ma jep. Ma jep. Po pse se erdhi në ditë lindje? Se erdhi? Ja. Se erdhi në ditë lindje? Si nani i bën këto gjëra? Këtë vit nuk di. Ja. O si nan. Po. Mirko. Ish bashkë si ka dalë aty na treme. Qyqa. Mirko, qëpar në më shkruaj ti më qoj edhe vajzës, tha, ka dalë me shoqet, unë jam nga mrapa me biciklet për ndjek. kemi bashkë një vajzë të mrekullueshme, është një babaj i mrekullueshëm. Të ka sjell dhuratën më të madhe në jetë. E, sa shumë mulli bukur. Vajzë. Brava. Pa tjetër. Jo, ne gjdo të rejavë, zënë se kërsi në ndahit, gjdo të rejavë bashkë. Shumë qytetari, Soni, edhe si femër dhe si artiste. Elvana Gjata. Këngtare. Vetëm kash? Kash, këngtare. Se vetëm këngtare, më falin sekundë, dasho. Apo mjetë foto tjetër, po këngtare qa bënë rap. Pa Elvana... Faktore. Okej, okay, dakor, po kjo është, ne e dim që është këngëtare. Një koment. Po pra, kjo është komentim që është këngëtare dhe aktore. Dhe do ta lëri më. Po pra, këngëtare shumë e mirë apo këngëtare? Unë jam person që edhe vetes time i bëj shumë kritika, imagjino të tjerëve. Pastaj. Okej, okay, je shumë e qartë. Po ti haje edhe ëmbëlsira mi vot. Aurela Gaçë. Ai, nuk di, do më thënë kam janis me Aurelën. Dhe që ke një marrëdhënie shumë të mirë. O, tashi, Aurela si artiste dhjetë s'ka nevojë me thonë unë, vetëm them që e pudhe për qafoj fort, ka ikur në Amerikë, më ka marrë malli, o zot ajo palestra, unë nuk e di se si e shtyp pa të, se kur vjen Aurela që bëjmë një romuj një gjë, më ka marrë malli shumë. Dhe foto e fundit, Getar Selimi. Getoari, Getoari mund të them që është njeriu, artisti që ka ndryshuar të gjithë muzikën moderne shqiptare. Okay. Është ai që ka futur frymën e muzikës së re, ai që ka bërë të famshëm shumë këngëtarë që sot nuk di, Getoari është baba, unë mendoj që Getoari është Jay-Z i muzikës shqiptare, absolutisht duhet ishte shumë herë më shumë i vlerësuar. Unë kam qenë në studio me Getoarin, është një artist inovator, është një artist ku neve ndosha disa gjëra dhe nuk i konceptonim, ai ka qenë shumë avantgard. Mendoj që industria e muzikës shqiptare detyrohet shumë Getoar Selimit dhe më vjen keq që për shembull dëgjoj jo ku kë filan reper është me i famshëm, s'ka të bëj. Qa ka bërë Getoar Selimi, nuk mendoj edhe shumë vite që do t'a bëj një artist shqiptar. S'ma ke pasken e vën Florin, qudi. Qudi. E do historin. Qudi, do me t'a bërë Florin. E ti ku ka ngellu Florin e dashur, ka ngellu të kafe e Top Channel jashtë. E të mërshme. E primtuam foton dhe ishim në dile me Eriolën. Ta nxjerrim Flori në emision? E di pse, sepse Getoari dhe Flori janë dy artistë, domethënë që shumë artistë të tjerë detyrohen, nuk dhe ka. I them Eriolës, tani Soni thashë shumë politikisht korrekte, mos ta ikën nga studio po i nxorën Florin. Jo, pse? Vërtet? Absolutisht jo. Do të detyroj të shkosh te kafe për Florin. Jo, dakor, po. Gjithmonë shkruhet, alodohet edhe në kohën e Big Brother. Jo. Është shkruar shumë për ju për këngën që Florin Zori në Instagram, fluturimi. Po sepse ne jemi persona të rritur, ne nuk shtihena me pushk me një në tjetërin. Kena qenë të rinj, ka qenë një lidhje, ka kalu, kemi kalu në marrëdhënien e parë që kemi qenë shok, për shumë vite ne kemi qenë shok, që nga viti 98, imaginojeni vetë. Kështu që dikur edhe jena bobajat për njëni tjetëri. Kështu që... Okay. Me që nëse hapëm pak të temën, doja të dija si femra femrës. Qëfar do ju thoje sot gjithë, duke qenë se tematikat e baladave tua kanë qenë më shumë ti për dashurin, darjen, dua të di kur je dashuruar për herë të parë dhe qëfar mesajji do ju jepje vajzave dhe grave për dashurin? Do një këshill ose diçka?
nga ana jote? Drejtë me ta thënë se jam personi më i mirë me dhënë për Po pikrisht për të dalin këto fjalë nga një person që nuk flet shumë, besoj se kanë domethënie të madhe. Ti flet me muzikë, po sot e dua me fjalë. Nuk mund të mësosh dikë të dashuroj. Dashuria është me person. Varet kur qëllon, mu më ka qëllu vonë, do me thëmë bit një zeta, është një moment në jetë që vjen një person të ke një kimitja zakonçme, dhe prandaj unë kam bërë dhe këngën shpirti i mbinjak, sepse ai është shpirti i mbinjak dhe të them të drejtën, femrat pastaj kur dashurojnë, dashurojnë fort. Siç dashurojnë me atë intensitet që dashurojnë fëmijën. Ne u dashuruam sot me ty son në këtë intervistë dhe është gjithmonë kënaqësi, besoj edhe për gjithë shikuesit e Top Channel sot dhe të diellës që shohin një artiste kaq të madhe, vërtet artiste kaq të madhe që ndan detaje nga jeta e vet sot në e diell në mos i bjerë me top. Dhe tani vjen ndarja, momenti i ndarjes nga sonë. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit për ftesën. I përshëndes të gjithë ato që na ndoqën dhe shpresojmë të jenë kënaqur. E diell vazhdon, ju mos u largoni nga ekrani i Top Channel.